të eliminuarit janë Cindy edhe Kristina. Për mbrëmjen e sotme vin mamat në skenë. Ka qenë një rrugë shumë e gjatë, paktën si Cindy si Kristina i kanë patur mamat që nga dita e parë audicioneve me vete, dy shoqëruese shumë të mira të konkurrenteve. Megjithatë sot ishte ekipi blu që duhet eliminoheshin dy pa diskutim, që puntatën tjetër do të ketë edhe të eliminuar të tjerë, sepse jo të gjithë mund të shkojnë finale, kështu që nuk e di sa ishin përgatitur. Mami Kristine, se mendoje që do t'ishtë këtu, fundi i rrugëtimit? E prisje? Apo je akoma gjendje? Po, pa tjetër. Jam shumë e kënaqur me performancat e Sindit. Ka pas një arritje shumë të madhe dhe një fëmijë 10 vjeçar të arrit deri këtu për mua është një kënaqësi shumë e madhe. Jam shumë e lumtur për Sindin, edhe pse gjithë javën e priste që do u nominonte. Një falënderim i madh i shkon profesor Albinakos deri këtu ku ka arritur Sindi. Dorit sigurisht sepse ajo po punon shumë. Liseldës për vlerësimin dhe fjalët, sigurisht që do t'i marrim gjitha për bas, dhe Erjonës për mirësinë e saj që e karakterizon. Ju falenderoj shumë dhe ishte një emocion shumë i madh. Unë e kam shijuar pafund. Cindy, fakt, ashtu si Kristina, kanë qenë fantastike në çdo puntatë, kanë dhuruar emocione pafund. Unë e kuptoj që në këtë pikë bëhet çdo gjë shumë e vështirë dhe lotët është e vështirë që ti mbash, sepse çdo njeri këtu ka si synim për të mbritur deri në finale dhe pse jo që të fitojë edhe çmimin e madh të këtij spektakli që organizohet për herë të parë. Megjithatë, ky është moment i rëndësishëm sepse mami Kristinës jemi pothuajse vetëm dy puntata larg finales, kështu që atëherë se u qetësova tani. Po. Atëherë, ishte një eksperiencë shumë e bukur. Siç e ka thënë Kristina gjithmonë, Kristina është arritur shumë që nga dita e parë që ka ardhur këtu e deri tani. I ka marrë më të mirat këtë emisioni. Një falënderim shumë i madh shkon për profesor Albinakon. Dhe trajnerin e saj Dorin, e them me gjithë shpirt këtë, sepse i dhan Kristinës një mundësi për të treguar veten, siç e the, jemi afër fundit, Kristina nuk duhet të mërzitet, sepse e sikoj që tani është normale që Kristina po e përjeton shumë këtë gjën, sepse e thash pak më parë që të gjithë dëshirojnë vetëm finalen, kështu që Kristina, nëse të paktën lejon finalen, kam përshtypjen që Kristina e mendonte që do të ishte, prandaj edhe vjen edhe doja vetëm të thoj një gjë, e vura re dhe më shumë, jo se se kisha vënë re tek ti, po vura re dhe më shumë tani. Ti ke një vetbesim të papar. Mos lejo që ky ndalim i thjesht i garës të ta humbas sado pak atë vetbesimin që ti ke kur kërcen. Është i jashtëzakonshëm ai vetbesimi jot. Kështu që mos e lejo. Tani, fjalët janë të kota, do thoja unë, sepse si doj që tjeta fmi do mërziten, edhe shdoj gjithë do atë kohën e vetë që të kaloj, me gjitha të... Kristina, ke diska për të thënë ti vetë, zemër, apo foli mami, edhe ashtë mi aftojnë? Shumë profesor Albin, Dorin, Riseldën për komentet. Mimi, për vetë që falenderimeve, okej, se tani nuk mund të bënd gjithë refrenin. Unë jam shumë e kënaqur që kam bërë të këtu. Je kënaqur që kem rritur deri tani. Oke, mirë, dakord. Tani, mami jot ka qënë uragani këti spektakli, kështu që gjithsesi një falenderim për mamin e Kristinës, për Kristinën gjithashtu, unë e di që ke dashur ndoshta më shumë bështetje. Pashen me nënën e bërë, kështu që ma të e kishe kam përshtypjen edhe debatin më të ashpër. Mami Cindy gjithashtu, falimderit shumë, Cindy zemër ti... Në çdo moment ke shkëlqyer, kështu që kur tritesh dhe pak do e kuptosh dhe do e shikosh veten. Megjithëse unë jam e sigurt që ti e shikon veten dhe shikon gjithë progresin që ke bërë. Edhe syt ti shikoj që po të qeshin prapë, kështu që mos e humb kurrë atë shkëlqimin që ke në sy edhe gjithë emocionin që përçon tek shikuesit edhe tek publiku, se kjo është gjëja më e rëndësishme, se sa i emocionon ata. Pa diskutim që edhe luajnë njësër faktorës rolë në këtë spektakël, kështu që i shikoj gjithë të trëmbur në këto momente. Edhe neve si produksion, si juri dhe unë që punoj atje lart, bashkë edhe në Dori, mund kemi një opsion në mendjen tonë, për shkakun që kush mund të jenë gjysmëfinalist, kush mund të jetë finalist, por çdo gjë del jashtë parashikimit. Ja them fëmijëve dhe ja ushi për ditë këtë gjë.
punoni fort, sepse ndodhin surpriza në skenë dhe bëni profesin mirë, sepse tash janë pothuajse në nivel barabart. Po kupton dhe nuk ka nuk është edhe duhet dhënë maksimumin në çdo moment. Tash përfaqësimi është me numrat që japim, tash i përthash për të qenë drejtë profesional. Suksesi matet me rezultate dhe sa jep ti në atë sekond. Megjithatë kanë ende kohë përpara edhe rrugë. Kristina erdhi edhe u prezantove që pëlqente edhe show-u e gjitha, kështu që ti do bësh fantastike dhe me një miksim kështu gjëra, edhe me pamjen edhe gjithashtu edhe me kërcimin, kështu që okay, unë i falenderoj dy mamat edhe Kristinën edhe Sindin gjithashtu.